Stadiumi I dytë I Shkodrës, Rashit Rusi, priti një ndeshje miqësore ndërkombëtare ku përballë Vllaznisë së kategorisë U21 ka qenë skuadra e kategorisë 4 nga Suedia, Nacka FC. I gjithë ndeshja ka përfunduar me rezultatin 0-1 në favor të ekipit mysafir me gol të shënuar nga Amant Adel në minutë 75. Për 2-3-1-ët e skuadrave përkatëse, Elvis Plori I Vllaznisë dhe Kosovari Sali Shala I Suedezve të Nacka FC, ndeshja në fjalë u ka shërbyer atyre për kulaudimin e skuadrave përkatëse. Ne kemi një ndeshje të rëndësishme në fund javë dhe nuk mundem të aktivizojmë të gjithë lojtarët. Lojtarët e Senjishit që janë pjesë e ekipit parë nuk e kishim mundësi të kishim sot. Gjithsesi na shërbeu për të gjithë lojtarët e tjerë që të kemi të gatshëm për vazhdimin e kampionatit. U munduam me respektu dhe kundërshtarin I cili është I sot I vit si vjen e ban fazën përfitore në Shqipëri. Më së shumti, kjo miqësore ka shërbyer Vllaznisë për një testim final në prag të ndeshjes së fundjavës, transfertën me Bylisin kryesues. Kjo padyshim ndeshja përcaktuese për fatin e titullit kampion, sepse ballafaqohet vendi I parë me të dytin. Në qovë se në një ndeshje, si që është ndeshja me Bylisin, nuk kemi lojtarë nga ekipi parë, është pak e vështirë, por gjithsesi ne do të luajmë dhe do të jemi të gatshëm për ndeshjen fundjavë. I kënaqur për zhvillimin e kësaj miqësore, si dhe bashkëpunimin me klubin Vllaznia, shprehet edhe drejtori teknik I klubit suedez, Nacka FC. Na vjen shumë mirë çdo herë që jena këtu. Në fakt është viti I dytë radhazi që jena në Shkodër. Ishim edhe vitin e kaluar këtu. Sikur vitin e kaluar edhe sot na pritën shumë mirë. Ndeshje e mirë, çunat mirë, mikpritje të mirë. Gjithçka që ka pret për Shkodrën mo. Ne jena në fazë përgatitore, nda aty pas dy jave fillon sezonin suidi, kështu që jena pak me ngarkesa kështu, po ishte ndeshje mirë, ndeshje e barazume mund të them. Besoj që se cilë ekip, të dy ekipet kanë mund ta fitojnë ndeshjen, po jena të knaqur me një fitore pa tjetër.